sienten representados por Ángel María Villar. Campionat Espanyol në rrezik. Federata Spanjolle e Futbolit ka vendosur që të nis një protest kundër qeverisë më 16 maj, përpasoi dy javët e fundit Kampionatit Spanjoll, si dhe finalja e Kupës së Mbretit, që është planifikuar të luhet më 30 maj, nuk do të zhvillohen. Kjo mas vjen pasi qeveria vendosi që të ardhurat që vijnë nga të drejtat televizive të shpërndahen në një formë tjetër, duke përfituar edhe skuadrat e vogla. Mirë po federata nuk pajtohet kurse si me formulën e re, duke thënë se të ardhurat po përdoren për qëllime politike dhe jo për qëllime sportive. Megjithatë, federata është e hapur për bisedime me qeverinë. Mediat vendase njoftojnë se presidenti i federatës Ángel María Villar do të takohet me ministrin e sportit për të gjetur një zgjidhje të shpejtë.